Shëndet i mirë nuk është fat. Ai ndërtohet nga zgjedhjet që bëni çdo ditë. Dhe dy përbërës të thjeshtë në kuzhinën tuaj mund të bëjnë më shumë për trupin tuaj se sa mendoni: qepët dhe xhenxhefili. Qepët janë të mbushura me antioksidant që luftojnë inflamacionin, mbështesin qelizat e shëndetshme, ulin kolesterolin dhe ndihmojnë në rregullimin e presionit të gjakut. Ato gjithashtu forcojnë sistemin tuaj imunitar, duke ndihmuar trupin tuaj të mbrohet kundër viruseve dhe mikrobeve të dëmshme. Xhenxhefili është po aq i fuqishëm. Ai zvogëlon inflamacionin, lehtëson dhimbjet e kyçeve, qetëson tretjen dhe ndihmon me të përzierat dhe fryrjen. Edhe më e habitshme është se xhenxhefili mbështet funksionin e trurit, duke përmirësuar fokusin dhe qartësinë mendore. Së bashku, qepët dhe xhenxhefili punojnë në sinergji, duke mbështetur zemrën, tretjen, imunitetin dhe trurin tuaj, duke ju ndihmuar të qëndroni më të shëndetshëm, më të mprehtë dhe më të fortë çdo ditë.